PR-i dhe marketingu në fakt i duhet secilit profesion. Kështu që nuk mund të ndosh fushën e marketingut nga gazetaria, zëdhënësja apo një profesion tjetër, sepse kjo mënyra e paraqitjes apo ky ambalazh i atij produkti apo i atij profesioni duhet secilit profesion. Do të ketë PR edhe një politikan, edhe një gazetar, edhe një biznesmen, edhe një mësus, edhe një mjek, edhe çfarë do profesioni, i duhet pjesa e proklamimit apo të paraqitjes së vetës se kush realisht është. Do të PR-i, marketingu i duhet secilit profesion. Në anën tjetër, Serbezia e përmendi që ka raport me gazetar një zëdhënës më të mirë sësa nëse nuk vjen nga fusha e gazetarisë. Unë po e plotësoj pak ato që e tha jo, është i din truket, i din format e të bërit gazetari, i din mënyrat se si bëhet gazetaria dhe një farë forme ka një armë më shumë, apo më staquj bashkë kështu më vrashtë. Këto truke shfrytëzohen në fakt për mbrojtjen e qeverisë, apo informimin e publikut? Shfrytëzohen para së gjithash për mbrojtjen e kredibilitetit tëndë, si zëdhënës, ose si person publik. Sepse ka mënyrat caktume të bërit pyetje, dhe pastaj ka mënyrat caktume të dhënit përgjigje. Ta zëmë tek rastet ku janë më specifike ose më të ndjeshme, shumë a mirë që përgjigjen të japësh me shkrim, sepse sesa me një telefonat që ajo mund të prehet apo mund të interpretohet të ndryshe, apo intervistën të japësh live, drejt për drejt, me pamje, me za, dhe mesajin që ti dëshiron të japësh, tjetë i kodifikuar në si forme që të ketë paragrafi nga paragraf të jetë i veçantë, po se cilat ketë kuptimin e saj. Njërësën që se dhe gazetari e prejnë për shkak të storisë së gjatë, e prejnë deklaratën dhe nuk ta transmiton të tërën, prap ka kuptim ajo pjesa e ati paragrafi që ti e ke thënë. Ky kondenzim i mendimit në si zëdhënës, ndodhë vetëm kur ke një eksperiencë si gazetar.